Të shkojmë në Bruxelles me Erisa Zykën. Erisa, mirëmëngjes, mirë se erdhe në ABC-n e mëngjesit. Në radhë parë, karantina është zbutur në Bruxelles, apo vazhdon të jetë e fortë? Është zbutur. Ne kemi patur që në fillim shumë fleksibël si mënyrë karantine, si metodologji karantine, dhe tani është bërë ende më e butë. Madje kam kolegë të mi që kanë filluar të udhtojnë tashmë. Të udhtojnë në brenda Bashkimit Evropian, kam përshtypjen? Brenda Bashkimit Evropian, po, sepse afati i lëvizjes jashtë Bashkimit Evropian është përcaktuar në datën 15 qershor dhe shpresojmë që të mbetet aty, mos të rinovohet më tej. Megjithatë, nuk është se ne kemi ndërmend të qajmë hallet e Brukselit, sepse nga Brukseli na vinë hallet tjera, prandaj ne flasim për ato. Dje ka pas reagime goxha të ashpra. Unë kisha kohë pa dëgjuar një gjuhë të tillë. Ndoshta në momente shumë të forta dhe shumë tragjike, siç ka qenë 21 janari, mund të jetë përdorur kjo gjuhë. Megjithatë nuk jam i sigurt. Kujtesa ime është shumë e habitshme Enkel, sepse unë kam thënë të njëjtën gjë pa e ditur fare që ne pas kemi qenë në të njëjtën mendje. Unë kam konsideruar dje pas përgjigjes së Komisionit Evropian që gjuha ishte e ngjashme me atë të 11 janarit. Shumë e vërtetë. Dhe në 21 janar, në fund fare, është tragjike se humbën jetën 4 persona, dhe nuk është gjë e lehtë ajo gjë që ka ndodhur. Ndërsa në këtë rast është prishur godinë e Teatrit Kombëtar. Gjë e parë që unë dua të veçoj është pikërisht deklarata e kryetarit të grupit parlamentar CDU-CSU, Vadefull, i cili ka thënë që ka bërë një pyetje retorike. A mos kanë pasur vallë të drejtë ata që nuk donin hapjen e negociatave me Shqipërinë? Enkel, kjo është pyetja që i kanë shtruar shumë shtete anëtare para se të merrin vendimin për hapjen e negociatave të anëtarësimit me Shqipërinë, një pyetje retorike për të thënë që Gjermania ka qenë shumë e favorshme dhe ka bërë me të vërtetë një përpjekje shumë të madhe për të prezantuar një tekst që mund të binte të tjerë, dhe ky tekst përbëhet prej 15 kushtesh, në mënyrë që shtetet e tjera anëtare të Bashkimit Evropian të mund të pranonin vendimin për hapjen e negociatave të anëtarësimit me Shqipërinë. Pra, kjo pyetje retorike drejtohet në mënyrë të drejtë për drejtë Francës dhe Holandës dhe Danimarkës, të cilat kanë insistuar deri në fund që të përmbusheshin kushtet dhe nga një anë, pra të vazhdoheshin reformat nga Shqipëria në mënyrë të veçantë për të ngritur gjykatën kushtetuese, gjykatën e lartë, për të kryer reformën zgjedhore sipas rekomandimeve të OSBE, ODIHR, për të ngritur strukturat speciale kundër luftës, lidhur me luftën kundër krimit dhe korrupsionit, dhe nga ana tjetër aprovimin e metodologjisë së re të Komisionit Evropian. Kjo ka qenë pra që ne kemi bërë një përpjekje, po ta themi shqip fare, që ne e bëm, po tani na vjen keq që ne e bëm, sepse e kuptuam që ishte e parakoshme. Nëse ne duam ta përkthejmë shqip, troç, mua më dukej sikur ata ndjeheshin të prerë në besë. Të prerë në besë, pikërisht. Sepse ajo lloj gjuhe, sidomos nga një personalitet gjerman, opinioni i cilit kam përshtypjen se është opinioni Angela Merkel. Domethënë atë që thot ai nuk është se ndryshojnë Angela Merkel. Kjo dhe nuk është çështja thjesht e teatrit si godin, si kujtesë historike, trashëgimi kulturor e tjera, por është mënyra arrogante e zhvillimit të gjithë kësaj historie, sepse ata kërkuan fillimin e një dialogu dhe nuk patin një tentativë të vetme për të bërë dialog. Dhe këtë e pranoi dhe Komisioni Evropian në pyetjen që unë i drejtova atje. Pra unë kisha prekur 3 aspekte në pyetjen time. Së pari që ishte rrëzuar thirrja për dialog nga qeveria shqiptare, së dyti që ishte shëmbur një prej monumenteve jo vetëm siç e the ti, që përfaqëson trashëgimin kulturor dhe që ishte në mbrojtjen e Europa Nostra, pra një vlerë europiane e trashëgimisë kulturore, por kishte dhënë dhe një goditje lëvizjes rezistencës civile të vetme, mund të themi, ose nga ndër të paktat në Shqipëri prej 2 vjetësh. Dhe e treta që kisha prekur ishte që ky vendim u mor në një kontekst antikushtetues, në mungesë të gjykatës kushtetuese i vetmi organ kompetent që mund të merrej me çështjen. Dhe përgjigja, siç e the Enkel,
ka të bëjë pikërisht me dënimin që kjo thirrje për dialog nuk u dëgjua as nga autoritetet kombëtare, thot Komisioni Evropian, dhe as nga autoritetet lokale, që do thot as nga qeveria shqiptare dhe as nga Bashkia e Tiranës. Ne shprehim keqardhje shumë të madhe për këtë, e ndjekim situatën në terren, ka thënë Komisioni Evropian, me një shqetësim shumë të madh, konstatojmë përdorimin e dhunës dhe i bëjmë thirrje të gjithë palëve që të përmbahen. Pra është një gjuhë me vërtet shumë e ashpër, sepse mos të harrojmë që është institucioni ekzekutiv i Bashkimit Evropian, është qeveria e Bashkimit Evropian, nuk mund të përdorë të njëjtën gjuhë siç ka përdorur për shembull Donald Tusk, që është shumë e shkoqur, që është shumë e ashpër, sepse këto janë partitë politike. Pra Donald Tusk, ish presidenti i Këshillit Evropian, është tashmë presidenti i Partisë Popullore Evropiane, që përfaqëson grupimin më të madh politik brenda Bashkimit Evropian, dhe si i tillë ai nuk ka asnjë rezerve që të shpreh atë që ndodhi, pra të gjithë keqardhjen, të gjithë trishtimin, dënimin. Ai e ka përdorur tamam fjalën dënojmë faktin që është përdosur, pra trashëgimia kulturore, që është përdorur dhuna, që është cënuar shteti ligjor, lufta, të gjitha e ka përmendur, dhe luftën kundër korrupsionit, dhe mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, edhe lirinë e shtypit, edhe lirinë të shprehur, të gjitha këto janë parime themelore për të cilat Bashkimi Evropian qëndron fort pas tyre. Dhe çfarë duhet kuptojmë pas mesazhit të presidentit të Partisë Popullore Europiane Donald Tusk, do të thotë që ky në fakt thot atë që nuk thon dot shkoqur institucionet europiane në këtë moment, se gjuha e tyre është finale. Por të gjitha institucionet me aq sa unë informova, janë mbështesin fort të deklaratë të presidentit Donald Tusk. Dhe ka një anë ky shpreh edhe qëndrimin e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, sepse dhe shtetet anëtare, siç e them më parë, me shumë saktësi, enkel ndjen të prera në besë. Pra, nga njëra anë Shqipëria, Maqedonia e Veriut, u thanë këta qytetarë u zhgënjyen kaq shumë, pritën kaq shumë, kjo është kaq e padrejtë, mbyllët dyert këtyre dy vendeve, ju bët një gabim historik, pati kaq polemika mbi faktin që Franca, Danimarka dhe Hollanda vuri vetëm, dhe nga ana tjetër më pak se 2 muaj më pas, Shqipëria shpërblen në këtë mënyrë, me këtë arrogancë, me këtë përdhosje të trashëgimisë kulturore, me këtë cënim të shtetit ligjor, me këtë përbuzje dhe dhunim të drejtave themelore, sepse këtu kemi të bëjmë me të drejtën të shprehurit, me të drejtën e fjalës, me të drejtën e protestës, me të drejtën e aktivizmit civil. Unë e kam në pyetjet time, më fal, vetëm të them të, kam përmendur sepse nuk doja të harroja asgjë, dhe komisioni është përgjigjur dhe për këtë, edhe rastin edhe tentativat e fundit për të mbyllur gojën medias dhe dhuni që është ushtruar në 9 maj mbi aktivistët civil. Do me thënë kemi këtu 3 dimensione, nuk ishte një rast i izoluar. Këtë i kam bërë në pyetjen time të dytë Komisionit Evropian. Nuk bëhet fjalë për një rast izoluar. Kemi të gjitha këto parime kryesore që janë shkelur. Parimet kushtetuese, parimet e të drejtave themelore, parimet e aktivizmit civil, shoqërisë civile. Dhe a do kompromentohet tashmë hapi i ardhshëm, që është prezantimi nga Komisioni Evropian. Për këtë doja të të pyesja, për hapin e ardhshëm, kur bëhet ky hapi i ardhshëm, sepse ne pritëm gjë e samitin e çuditshëm të Zagrebit, por nuk arritëm një përfundim. Tani, çfarë ndodh? Kur është hapi i ardhshëm? Dhe sa kohë ka Shqipëria të korrigjojë ndonjë gjë, domethënë që fillojmë të gënjejmë bukur të paktën. Hapi i ardhshëm është në qershor. Komisioni Evropian duhet të prezantojë kornizën negociuese me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në qershor, dhe pikërisht dje ka konfirmuar që do ta bëjë këtë gjë në qershor, por pas pyetjes time ka patur dhe pyetje të kolegut të medias Politico, i cili ka bashkuar pyetjes që kanë bërë javën e shkuar në fakt, që çfarë ndodh pikërisht me menaxhimin e fondeve që Bashkimi Evropian jep, dhe ai tha në mënyrë të qartë, nëse ne shohim që Shqipëria nuk ka dëshirë që të negociojë, të dialogojë me Bashkimin Evropian në mënyrë të civilizuar, atëherë ne duhet ndoshta të mendojmë që të pezullojmë negociatat dhe të pezullojmë dhe fondet për Shqipërinë. Këtu ka mbetur. Kemi arritur deri në këtë pikë. Kemi arritur në këtë pikë, domethënë që sepse është flagrante. Është flagrante. U bë gjithë ajo zhurmë
për të marrë një vendim për Shqipërinë, që ishte, le të themi, i pamerituar, prandaj janë 15 kushte, jo si Maqedonia e Veriut, dhe 2 muaj, më pak se 2 muaj më pas, Bashkimit Evropian, vlerave europiane i përgjigjet. Kështu që në qershor, sigurisht institucioni ekzekutiv i Bashkimit Evropian, Komisioni Evropian do të vi me një kornizë negociuese, por shtetet anëtare janë ato që duhet ta aprovojnë dhe ato nuk do të tolerojnë më asnjë nga këto 15 kushte, sidomos atë për lirinë e shtypit, dhe ju e dini shumë mirë, ne kemi diskutuar në lidhjet tona të drejtë për drejta, ligjin për mediat, dhe të gjitha... Unë pata një intervistë me zotin Edi Rama, ai nuk ka ndërmend të heqë dorë nga ligji për shpifjen. E dëgjova, por kjo nuk do t'i fale, nuk do të toleroj. Tani më duket sikur, në vitin e fundit të mandatit të dytë, të gjitha qeveritë të vuajnë nga verbëria dhe shurdëria dhe dëgjojnë vetëm atë që thonë vetë dhe shohin vetë, sepse nuk ka mundësi që të arrihet deri në këtë pikë dhe ngjashmëritë pastaj në reagime janë shumë të mëdha. Shqetësimi tani nuk është je pro qeverisë apo je kundër qeverisë. Domethënë i bie që shqiptarët jo, ka ardhur dhe nga socialistët europian. Nëse keni vënë dhe Hans Svoboda për shembull, që ka qenë një figurë emblematike e grupimit socialist në Parlamentin Evropian, është shprehur para 2-3 ditësh çfarë po ndodh, jam i shokuar. A ka mundësi të më shpjegojë njëri se çfarë po ndodh duke parë pamjet e tmerrshme të shembjes së teatrit kombëtar. Po duhet të themi edhe një gjë në fund fare, domethënë sepse të gjithë sot merren me opozitën, rolin e zgjathës, bëjnë dhe krahasime, ku e di unë se çfarë, dhe mirë bëjnë, domethënë sepse është çështje këndvështrimesh. Por duhet pranojmë një gjë, artistët në masën më të madhe të tyre dërmuese, për hir të aktivitetit, për mentalitetin që kanë, për formimin, bot kuptimin, janë të majtë. Artistët rrallë që lojnë të jenë të djathë. Pra në qoftë se kemi 100 artistë, po janë të majtë, 95 janë të majtë. Të majtë, po me të majtën europiane, po. Nuk ka të bëj fare me të majtën shqiptare e majtë europiane, nuk duhen nga të ruar. Po artistët shqiptarë janë të majtë europianë, domethënë, sepse të gjithë fjalimet që unë kam dëgjuar dje, pjesa më e madhe e tyre janë fjalimet të majta. Për shembull, po të marr Fatos Lubojin, ai është i majtë, është socialist, domethënë tani. Shkrimtar e tjera. Domethënë, këtu tani është duke sikur është një luftë brenda llojit në një farë mënyrë. Sepse dakord, e djatha është pjesë tjetër dhe pastaj futemi në diskutime ideologjike. Prandaj edhe llahtaria e Internacionale Socialiste qëndron pikërisht këtu, domethënë sepse tek e fundit po sheh nga një qeveri e majtë përdorimin e metodave fashiste, domethënë tu është e gjitha, domethënë. Nejse, atëre, ne do të vazhdojmë të bëjmë lidhje të drejtë për drejta, domethënë dhe të shpeshta për një arsye të thjeshtë. Askujt në Shqipëri, qoftë pro apo kundër qeverisë, nuk i intereson që të izolohemi sepse dikush donte të plotësonte ëndrrën e tij 20 vjeçare për të realizuar një krim. Dhe këtu është dhe vështirësia e Bashkimit Evropian, sepse nuk do të penalizojë, nuk do të izolojë qytetarët shqiptar, po do të penalizojë qeverinë shqiptare. Jemi ne që do të penalizojmë. Qeveria shqiptare është në rregull, ka pushtetin, punë e madhe se nuk është në Europë. Mirë pra, tungë e dashur, mirupafshim, gjithë mirat.